31 dhjetor 1920. Ajo nat nuk jen atë gzimi. Një ndërbit manzat të Shqipnis mbulohej në dhe të zi. Nuk pati andra lirie, pse dy pushtues të huaj luftoishin me zvedit mbi këtë true. Qielli kje i ngrysun, i ftoht, i mërdhitun si zemrat e shqiptarve, e to ka me bore me sklot, ku po zhvillohej funerali i zi mortuar i fishtës. Vonë në natën e 31 dhjetorit, një grup i vogël franciskanësh hapë matë vorë me zemër të thyje me emelot ndërsy, të kryet një kryq dulije për me quen vend dishiren që patlan në manet, një kryq drunit, koj shatrue, gjerë vena për mbi krye, qindra kurora lule që mbuluen vorin nuk e zbukuruen atë vdekje, kështu e kujton dhe atë zëflumi atë ditë të 31 dhjetorit 1920, kur Shkodra po përcilte në banesën e fundit të atë Gjergj Fishtën. Një prej personaliteteve më të larta të kombit tonë në shekull në shkuar, ishte frat franciskan, por ishte arsimtar, shkrimtar, përkthyes e publicist. Ishte një ndër personalitetet më të rëndësishme si intelektuale politikan në gjysmën e parë të shekullit 20, por mbi gjitha ishte figura përbashkuese e qytetit Shkodrës, bashkë me mikun e tij të shtrenjt Hafiz Ali Krajit. Është e njohur në Shkodër historie miqësisë tyre. Është e njohur gjithashtu edhe historie Krishtlindjeve dhe Viti Tri, kur atë Gjergj Fishta i shtrinte dritat e festave nga kisha për të lidhur me xhamin. Kur ndroi jetë atë Gjergj Fishta, në varrimin e tij morën pjesë personalitetet Shkodrës e gjithë Shqipërisë. Patër Gjergj Fishta u varros me ndërime të mëdha më 31 dhjetor të vitit 1920. Hafiz Ali Kraja ishte një ndër personalitetet e larta që mori pjesë në atë ceremoni dhe aty mbajti një fjalim brillant për mikun e tij të çmuar, atë Gjergj Fishtën. Hafiz Ali Kraja ishte një personalitet musliman nga qyteti Shkodrës. Fjalimi i tij në ceremoninë e varrimit të klerikut shqiptar atë Gjergj Fishta është një ndër fjalimet më të bukura të mbajtura në kësi rastesh. Ajo që fare bën më të veçantë është fakti se si një hoxhë thur një tekst të tillë të lartë një prifti, ata ishin intelektual të shquar dhe ajo ishte me të vërtet bashkjetes fetare, dhe jo e një fjalimin e Ali Krajës. Poet kombëtar, Patër Gjergj, kur një orator tu e dasht me folë mbi vepra tue e rrinë shtangë, hutohet pse janë shumë, janë të mëdhaja e të madhnueshme, aqësa është e vështirë me të caktuese për cilin duhet flitet. Shkrimtarët e ardhshëm të historisë shqiptare jetën politike tante ndo të gjykoj në bazë të lahutës malcis, kryeve prajote monumentale. Të jesh i bindu në poet i matë, se shqiptari me lahut në malcis ka për tjën gjithmonë kryenalt, si që janë Helenët me Iliadën e Persianët me Shahnamen, mbasi ti me atë vepërt nalt i ke njoft botës së qytetrua me psikikën e karakteristikat matë njeshme të popullit shqiptar. Me ty Patër Gjergj, kombi shqiptar mburët, naltësohet edhe madhnohet para popujve tjerë, prandaj sot krejt populli shqiptar të përulet, djelnia intelektuale vajton humbjen tande me lot në tërfaqje të përcjell me mallnime dhe dhimbje në jetën e pasosme. Jo shumë vite më vonë, regjimi komunist do të lëshohej pa mëshirë për ta zgjesuar mendjet e ndritura të kombit tonë. Fishta kishte ndruar jetë e ishte në varrë në fundin e kishës së franciskanëve, por për regjimin komunist emri dhe veprat e tij ishin shqetësim i madh. Arzef Plumbje ka parashikuar dhe përshkruar dhunën e pashembull të komunistëve mbi varrin e atë Gjergj Fishtës në revistën Hylli i Dritës në vitin 1996, në shkrimin e titulluar Një vorrë për atë Gjergj Fishtën, duke i sikur në luftën e madhe të popujve mendje çoroditun Fishta po binte fli, vorri ishte aty në fund të kishës, heshtje e mallëngjim, a thuaj se bota krejt që përmbys me tërbim. Folishëm hynë ushtarët e 1924-s me hyllin e kuq në ballë. Ata shpallën se kishin shem botën e vjetër dhe do ndërtonin botën e re. Internacionale do tjetë bota e re. Para ty ne u duk si kur kombiton ju përvodën të gjithë hytë e dijejt e vetë. Nga vorri në fund kishës u hoqje në fillim kunonat me lule. Kryqi dullije u zhgullë. Mbet vetëm një rase e bardhë dhe ftohët mermeri pa em e pa komsi. Bota e re që kishtarë dhe nuk kje botë shqiptare,
Kjo huaj zhdihe e kujt, një bot me ideale e maraze, pa dine pa iman, pa fe, pa dhe, pa ndere, pa liri, pa gëzime as dëshirë, pa shpresa për të ardhmen. Kështu ngrysën vitet e gjata mbi atë vorë, ku prehej poeti, në një robni që vetë marniku e dëshron. Në vitin 1967, kishat e xhamiat u shembën tokë, bashkë me tuat dhe u e njeriu, herojt e kombit u quajtën spionët radhtarë. Hienat e kuqe në tërbime si për Jusuelën varrit në fund të kishë dhunuan e shkatruan. Si mas një dëshmitari okular, eshtnat e dvoruemi t'inzuar gjithinade i hodhe në drin. Partia kishte vendos që kishën franceskane ta kthej në kinoteatr, doshta nga friga se nga fundi kishës mund të ngjalle një za. Kje shkak i veprimit të shëmtuem, po ai qasti turp shëm përmbar kombi nga racën shqiptare ishte përgatit ka herë, fillon të që në programet e parashkollore të pushtetit ri, vazhdon të me urdhër partijak. Në fillim, në surdin të mbledhjeve, plenumeve të shkrimtarve, gjuhtarve, dhe rrëthët mbyllura, deri që shpërthen të hap me korin e në veritëshëm të shkrimtarve, kritikve historianve të realizmit socialist, që uvu në garë me zvedi se cili përkohjel gure balt ma shumë bi poetin. Imbetun pavor, fishta vazhdoj me jetu e i shtruku në kujtes në legendën e kombit, bashk me herojt e popesë ti, me gjas ledzuësit e ti nuk dinin kur gjam bi fatin e trupit e teshtnave, dinin se kishte dikun një vorë, ku poeti pushon të në pakje, ndoshta as nuk ujep një rëndësit të mbetur në va të ti. Ndërkaq në heshtje në nza recitonin me ngulm kangët e lahutës malqis, ky ishte një veprim konspirativ antishtetnor, antisocial, antitiranik, antiservil, që dënohej se paku me 10 vjet burg. Ju referova materialit të përgatitur nga Luljeta Progni e të publikuar nga Observer Kult. Janë të shumë të intelektualet dhe detarët që kanë shkruar për Gjergj Fishtën, poetin dhe shqiptarin e madh, i cili ka lëngjur të pashlyeme në kulturën tonë kombëtare dhe kujtes në bashkozve, lexuesve dhe mendjeve të ndritura, jo vetëm nga qyteti Shkodrës, edhe matan brigjeve tona, sepse kontributet e ti janë të pakrasueshme. Gjergj Fishta ishte kryetari Komisionit për hartimin e alfabetit në Kongresin e Manastirit, antari delegacionit qeveris përmeti në konferencën e Versailles, zvëndës kryetari legislativit shqiptar në 1921, si dhe përfaqësues diplomatik i shtetit shqiptar ndër disa konferenca balkanike gjatë viteve 30. Pas pushtimit italian u zgjodh antari Akademisë Italisë, që e priti ngrohtësisht ardhjen e perandorisë romake në Shqipëri në veprën e fundit jetës tij. Shkrimet cilat më pas u përdorën nga regjimi fashist për qëllime propagandistike. Pas dekadës së dytë shekullit 20, Fishta ju imponua kulturës shqiptare, jo vetëm si shkrimtar, poet, dramaturg, prozator, por edhe si kritik, historian i letërsisë dhe estet. Për një gjysmë shekull ishte figura mbizotruese e letërsisë shqipe, madje sa ishte gjallë u korrizua poet kombëtar. Për kontributin e tij u nderua me urdhra dhe dekorata nga autoritetet osmane, austro-hungareze, greke, kleri katolik dhe italianë. Pas vitit 1925, kur u vendos regjimi komunist, veprat i u ndalua dhe qëndroi etillë deri kur ra diktatura komuniste. Ja pra, ky ishte i madhi Gjergj Fishta, i cili meriton kujtesën dhe nderimin tonë. Faleminderit.